Përshëndetje miq. Në ditën e sotme do përgatisim një gatim tradicional. Do përgatisim revani me kos. I shikojmë të gjitha procedurat radh. Ktu kemi 3 vezë, një gotë me sheqer, do t'i përzijm për 3-4 minuta në robot, derisa ngjyra e vezës të ndryshojë. Këto janë vezë fshati dhe nuk zbardhen shumë, megjithatë ndryshon. Sigurisht që dhe sheqeri tretet në këtë moment. Shtojmë një të kapur të gishtave me krip. E shikoni, masazh bërenjajt, ngjyra ka ndryshuar, shtojmë gjysëm gote me vaj. Një gotë me kos, do përdor gota 200 ml-she. I përzijm për gati 1 minutë. Në këtë moment largojmë robotin dhe përfundojmë brumin me dorë. Do fillojmë të shtojmë miellin, por duke e situr më parë. Do përdorim 3 gota me miell, shtojmë 1 gotë miell, një lukafeje me sodë buke, shtojmë dhe një gotë tjetër me miell. I sitim këto dhe më pas shtojmë gotën e tretë. Me masa kuzhine e keni dhe më të thjesht për t'i përgatitur. Fillojmë t'i përzijmë me një spatullë me dorë, sigurisht që përzierja bëhet gjithmonë nga një drejtim, që mos të bjerë volumi i revanisë. Më parë kam grirë dhe një gotë me ara. Është momenti t'i shtojmë arat. I bëjmë një përzierje gjithë masës. E dhe vendosim në një tavë. Kam marrë tavën me numër 26. E luajmë më parë me vaj dhe më pas do shtojmë brumin e përgatitur. Në të njëjtën kohë dhe furën e kemi ndezur në temperaturën 170 gradë, do vendosim brumin, do ta pikim në 170 gradë për 40 minuta. 30 minuta unë nuk e hap derën e furës dhe në pas 30 minutave unë i vë letër alumini lartë që të ruaj atë ngjyrën e bukur, jo të bëhet kafe erët, po të jetë e kuqe. Kështu veproj dhe për të gjithë kekët. Këtu kjo është barbaroza. Dhe unë do ta aromatizoj shurupin me gjethe barbaroze. Shtojmë 2 gota me sheqer dhe 3 gota me ujë. I vendosim në zjarr të zihen për 5 minuta. Pas 5 minutave do i shtojmë gjethe barbaroze, i lëmë të zihen edhe për 2-3 minuta dhe i largojmë nga zjarri. Kjo është revania e pjekur, si e shikoni ngjyra është shumë e bukur. Edhe ka kulluar sigurisht, i bëjmë një prerje. Revania është e ftohtë, ndërsa shurupi është i ngrohtë, jo i nxehtë, por i ngrohtë. Sa po ta presim, me njerë do shtojmë shurupin. Është recetë që bëhet shpejt, dhe pse tani ka shumë llojshmëri ëmbëlsirash, recetave tradicionale asnjëherë nuk i ikën koha, shijoj në çdo kohë. Edhe barbaroza e bën paksa të veçantë. I shtojmë shurupin, si e shikoni ajo e thithë si sfungjer. Edhe sasi më të madhe shurupi të përgatisnim, revania e merte, por nuk duam të ëmbëlsojmë kaq shumë. Do ta lëmë të qetësohet për gati 20 minuta dhe më pas është gati për konsumim. Është recete e thjesht në përgatitje dhe shumë e shijshme.
cilëm të ftohet. Pas ju ftoj, gjëndja e Erevanis është kjo. Është shumë e butë, është plot aromë dhe shumë shije. Këtu receta jonë përfundon. Faleminderit që më ndiqni.